Së shpiti do të aplikohet një skemë re për pensionet, por edhe për mbrojtjen sociale në tërësi. Duke qenë se reforma e bërë në vitin 2014 e ka mbyllur ciklin e saj dhe nuk ka adresuar siç duhet problematikat, Banka Botërore dhe Qeveria Shqiptare po bëhen gati të vënë në jetë një reformë të re, e cila synon të ketë më shumë qëndrueshmëri dhe të sjellë të ardhurat më të larta për pensionistët. Po vlerësojmë një model që ndihmon në qëndrueshmërinë afatgjatë të skemës së pensioneve. Për këtë bazohemi edhe në eksperiencën ndërkombëtare. Ka katër fusha kryesore që po vlerësojmë kur bëhet fjalë për reformën e pensione, të cilat janë mbulimi në terma kontributore, mjaftueshmëria e sistemeve në raport me pagat, por shihet edhe qëndrueshmëria fiskale e sistemit. Rekomandimet mbi të cilat punojmë duhet të gjejnë atë drejtpeshimi midis këtyre objektivave të ndryshëm që ka skema e pensioneve dhe në kontekstin e Shqipërisë lidhet edhe me sfidat e tregut të punës, moshimi dhe migracioni. Gjithashtu është e rëndësishme se çfarë roli luan skema e pensioneve brenda sistemit të mbrojtjes sociale. Nga ana tjetër, Banka Botërore evidenton si problematik faktin që rritja e pagës reale nuk ndiqet nga rritja e produktivitetit. Në Shqipëri rezulton që ka një diskrepancë të lartë midis rritjes pagës reale dhe produktivitetit. Është një sfidë për qeveritë në vendet tona që të mbajnë dhe të tërheqin staf të kualifikuar dhe të aftë të punës. Dhe për këtë benefitet dhe pagat duhet të jenë konkuruese. Në këndvështrimin ton, do ishte mirë që në drejtim të nxitjes së produktivitetit, rritja e pagave të kishte dhe elemente të performancës, pra të ishte më shumë e bazuar në produktivitet, por që gjithsesi kjo është një sfidë që me të cilat vendet tona janë përballur, pra mbajtja e një force të kualifikuar, sidomos në sektorin publik. Sa i takon lehtësive që po ndërmer Ministria e Financave, lidhur me tatimin mbi pagat e larta, Banka Botërore sugjeron që politikat fiskale të udhëhiqen drejt rritjes së të ardhurave.